Shikues të televizionit Alpo, përshëndetje. Në lajme ndër të tjera do të ndiqni. Qyteti i Tepelenës ka çelur sezonin turistik mes ditën e sotme dhe tokme të edhe javën e Alipash Tepelenës. Ministri i Arsimit në bashkëpunim me atë të shëndetësisë kanë shënuar skandalin e radhës ku të gjithë nxënësit e 180 gjimnazeve në vend po përballen me test që është aq sa shokues, por njëherëzi edhe tronditës. Përmirësimi i ofrimit të shërbimeve mjedisore nëpërmjet teknikave të vëzhguesve të trajnuar ka qenë kjo tema e diskutimit në takimin e zhvilluar nga Fondacioni Gjirokastra. Për këto dhe të tjera, ju ftoj të na ndiqni në minutat në vijim. Përshëndetje, ky është edicioni informativ i lajmeve në Alpo Televizion. Qyteti i Tepelenës ka çelur sezonin turistik mes ditën e sotme e tokme të edhe javën e Alipash Tepelenës. Aktivitetet kanë startuar paradite me organizimin e një sesioni shkencor për nder të Alipash Tepelenës, ku nuk munguan analizat nga studiues të ndryshëm që kishin ftuar edhe nga Bashkia e Tepelenës me këtë rast. Prezente në këtë aktivitet ishte edhe Ministrja e Kulturës Mirela Kumbaro, si dhe deputeti socialist Bledi Çuçi. Qyteti i Tepelenës ka çelur sezonin turistik mes ditën e sotme e tokme të edhe javën e Alipash Tepelenës. Aktivitetet kanë startuar paradite me organizimin e një sesioni shkencor për nder të Alipash Tepelenës, ku nuk munguan analizat nga studiues të ndryshëm që ishin ftuar nga Bashkia e këtij qyteti me këtë rast. Prezente në këtë aktivitet ishte edhe Ministra e Kulturës Mirela Kumbaro, si dhe deputeti socialist Bledi Çuçi. Kumbaro në fjalën e vet përshëndetëse ka vlerësuar organizimin e aktiviteteve të tilla nga Bashkia e Tepelenës, të cilat kanë një vlerë të padiskutueshme në promovimin e vlerave të zonës. Përmes këtij promovimi kemi qëllim të ruajmë dhe vlerësojmë pasuritë tona historike, kulturore e natyrore, që janë bazë për zhvillimin e turizmit të qëndrueshëm, është shprehur Kumbaro. Kjo është arsyeja pse e gjej projektin e iniciuar nga Bashkia e Tepelenës, që tërmeti e prezanton me aq pasion dhe unë jap 100% të drejtë, si një projekt kyç jo vetëm për Tepelenën. Ta hapim hartën, është projekt kyç për Gjirokastrën, sepse nëse që në ndalesën e parë që i bëjmë qartë vizitorëve vendas apo të huaj, duke i ofruar që në Tepelen një dritare shumë interesante, kemi garantuar në fakt qëndrimin dhe kemi, në kuptimin e mirë të fjalës, se kemi kapur rrot turistin për ta mbajtur sa më gjatë në qarkun e Gjirokastrës. Në kur futesh brenda kala, ne duhet ta pranojmë, pamja është gënjyese. Gjithë puna e bukur që është bërë në qytet nuk e gjen pasqyrën e vet brenda kala. Prandaj sfida jonë e ardhshme është rikualifikimi i kalas brenda. Krahas veprimtarisë shkencore në Pallatin e Kulturës së Tepelenës, në sheshin qendror të qytetit, aktivitetet kanë vijuar me ekspozitën me materialet për Alipash Tepelenën në Arkivin Qendror Shtetëror, korrespondenca apo dokumentime të tjera. Ndërkohë që nuk ka munguar prezantimi i kulinarisë së zonës me produktet bio të përgatitura sipas traditës nga ambisat e zonave Kurbelesh, Lopës, prezantimi i objekteve dhe instrumentave labëria e të tjerë. Pjesë e promovimit ishte edhe kostumografia dhe polifonia labe, e cila është një nga vlerat më të ralla pjesë e UNESCO-s dhe pjesë e identitetit shpirtëror të laborisë. Njohja me botimet dhe shkrimet mbi Alipash Tepelenën, si dhe për zonën e Tepelenës, panairin e kulinarisë, ishin disa nga eventet e organizuara, ndërsa për këtë të fundit është ndërprerë mësimi për nxënësit e shkollave fillore apo të mesme, të cilës pas rreth një ore janë urdhëruar të rikthehen në mësim. Për ndërprerjen e mësimit pritet një reagim nga Drejtoria Arsimore Rajonale apo institucionet e tjera të arsimit pas akuzave të Partisë Demokratike, ndërsa aktivitetet kulturore dhe kulinare do të zhvillohen përgjatë gjithë javës në qytetin e Kalas, e cila mban dhe emrin e Alipashës. Ministria e Arsimit në bashkëpunim me atë të shëndetësisë kanë shënuar skandalin e radhës ku të gjithë nxënësit e 180 gjimnazeve në vendin tonë po përballen me një test që është aq sa shokues, por njëherëzi edhe tronditës. Bet fjalë për një pyetësor ku fëmijët pyeten mbi marrëdhëniet seksuale dhe mënyra se si është kryer ajo nëse rezulton faktike. Ndjekim materialin në vijim. Ministria e Arsimit në bashkëpunim me atë të shëndetësisë kanë shënuar skandalin e radhës ku të gjithë nxënësit e 180 gjimnazeve në vendin tonë po përballen me një test që është aq sa shokues, por njëherëzi edhe aq sa tronditës. Bëhet fjalë për një pyetësor ku fëmijët pyeten mbi marrëdhëniet seksuale dhe mënyra si është kryer ajo nëse rezulton faktike.
Burime nga Drejtoria e Arsimit Gjirokastër bëjnë me dije se ky pyetësor është kryer në një prej gjimnazeve të qytetit, ku përfaqësues së Drejtorisë së Shëndetit Publik kanë qenë pjesë e kësaj ankete, ndërsa është deklaruar jashtë kamerës se kjo vlen edhe si një mënyrë kujdesi shëndetësor apo kulturor. Testi është vërtet shokues, ku në brendësitë e tij gjen pyetje të llojit: a keni kryer marrëdhënie seksuale deri më sot? Thuhet se është për arsye të studimeve shëndetësore dhe eventualisht të mundit të transmetueshe seksualisht. Por anketimi po bëhet në klasa, sikur të pyetet fëmijëve nëse u ka dhënë ndonjëherë dhëmballa, që në fakt realiteti nuk të lë shumë vend për koment. Ministria e Arsimit dhe Shëndetësisë me në krye dy udhëheqësit e tyre, duke se kanë vendosur të shkullin mend e kokës fëmijëve me çdo kusht, ndërsa skandali i radhës mban firmën e dy zonjave ministre, që po vazhdojnë të kryejnë çudirat e radhës në qeverisjen Rama. Përmirësimi i ofrimit të shërbimeve mjedisore nëpërmjet teknikave të vëzhguesve të trajnuar ka qenë kjo tema e diskutimit në takimin e zhvilluar nga Fondacioni Gjirokastra në bashkëpunim edhe me IKUT. Ky projekt ka për qëllim përmirësimin e shërbimeve mjedisore me fokus mbetjet urbane dhe mirëmbajtjen e parqeve dhe hapësirave të gjelbërta. Përmirësimi i ofrimit të shërbimeve mjedisore nëpërmjet teknikave të vëzhguesve të trajnuar ka qenë kjo tema e diskutimit në takimin e zhvilluar nga Fondacioni Gjirokastra në bashkëpunim dhe me IKUT. Ky projekt ka për qëllim përmirësimin e shërbimeve mjedisore me fokus mbetjet urbane dhe mirëmbajtjen e parqeve dhe hapësirave të gjelbërta, duke rritur njëkohësisht edhe përfshirjen e komunitetit në përmbushjen e këtyre përgjegjësive. Përmes këtij projekti, 10 rinj do të trajnohen dhe për disa muaj do të monitorojnë shërbimet përkatëse në territorin e Bashkisë së Gjirokastrës. Erni Koçani, pjesë e Institutit të Kërkimeve Urbane Tiranë, ka bërë të ditur se me gjetjet dhe vëzhgimet e kryera për këto shërbime, do të përgatitet dhe një raport, i cili do t'i prezantohet zyrtarëve të bashkisë dhe të Këshillit Bashkiak. Ne jemi sot për të implementuar, për të bërë një trajnim në kuadër të projektit përmirësimi i ofrimit të shërbimeve nëpërmjet teknikave të vëzhguesve të trajnuar, e cila është një teknikë e cila ka si synim të monitorojë dhe vlerësojë ofrimin e shërbimeve mjedisore. Ne sot jemi fokusuar në kuadër të këtij projekti, në fakt, jemi fokusuar në ofrimin e shërbimeve siç janë mbledhja e largimeve dhe trajtimi i mbetjeve urbane, si dhe për shërbimin parqe, lulishte dhe hapësira gjelbra publike. Në përfundim të këtij trajnimi dhe në përfundim të këtij projekti, ne do të kemi 10 vëzhgues të trajnuar në Bashkinë Gjirokastër dhe në 10 vëzhgues të trajnuar në 6 bashki të sipërpërmendura, të cilët do të ndihmojnë bashkinë dhe do të vinë në ndihmë saj për monitorimin dhe vlerësimin e ofrimit të shërbimeve mjedisore nga ana e bashkisë, për të vlerësuar ofrimin e shërbimeve, gjë e cila jep një dokument faktik dhe të unifikuar në gjithë 6 bashkitë që do implementohet projekti. Ky projekt zhvillohet në të njëjtën kohë në 7 bashkitë e Shqipërisë dhe në takimin e sotëm merrin pjesë aktivistë, vullnetar, antar të Këshillit Bashkiak si dhe pedagog të Universitetit e Qerem Çabej. Mungesa e të dhënave në sistemin e banesave ka bërë që taksa e pronës e llogaritur me metodën e re nuk do të arkëtohet në muajin maj, nuk përjashtohet mundësia që qytetarët të paguajnë 2 apo më shumë muaj së bashku. Kjo do të ndodhi derisa bashkitë të krijojnë një database të saktë të dhënash. Ajo që ishte parashikuar ndodhi. Mungesa e të dhënave në sistemin e banesave ka bërë që taksa e pronës e llogaritur me metodën e re nuk do të arkëtohet në muajin maj. Nuk përjashtohet mundësia që qytetarit të paguajnë 2 apo më shumë muaj së bashku. Kjo do të ndodhi derisa bashkitë të krijojnë një database të saktë të dhënash. Ajo është një taks vjetore, për rrjedhoj mund të vijë 2, 3 apo edhe 6 muaj së bashku. Ndoshta qeveria dhe bashkia mund ta sjellë edhe në fund të vitit për 9 muaj bashk. Por ajo që mund të them është se nuk do të penalizohen qytetarët duke paguar 2 apo më shumë muaj një herë, se qeveria dhe bashkitë nuk janë gati, ka deklaruar Agron Haxhimiali, kryetari i shoqatës së bashkive. E gjithë kjo situatë ka ardhur nga mungesa e koordinimit. Kreu i shoqatës thotë se janë një sër institucione shtetërore që do të duhet të jepnin të dhëna në bashkitë përkatëse, por ato nuk e kanë bërë një gjë të tillë. Kjo do të thotë se të paktën për muajin prill, taksa e pronës do të vijë 100 lekë në faturën e ujit, ndërsa më pas mbetet për të parë ecuria e saj. Për herë të parë në pazarin e Gjirokastrës është shijuar bukuria elektrizuese e kulturës egjiptiane përmes muzikës, valleve egzotike, folklorike dhe kostumeve tradicionale për ngjyra të ansamblit kombëtar folklorik të Egjiptit. Aktiviteti u mbështet nga Fondacioni Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim, Ambasada e Egjiptit si dhe Bashkia e Gjirokastër.
Qafa e pazarit është përfshirë në një atmosferë të vërtet festive, nën petkun e ngjyrave të ansamblit të Egjiptit dhe isë polifonisë së Jugut nga grupi Lunxhëria. Takimi i dy kulturave çeli si parin e aktiviteteve kulturore që organizata e bizneseve lokale TID në bashkëpunim me Bashkinë Gjirokastër, Fondacionin Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim dhe Ambasadën e Egjiptit do të sjellë përgjatë gjithë sezonit turistik në qytet. Asambli Kombëtar i Egjiptit performoi për publikun e pranishëm, kalimtar të rastit apo edhe turistë të ndryshëm, të cilët u mblodhën për të parë të mahnitur vallet egzotike, lojrat gazmore folklorike apo kostumet plongjyra të artistëve, ndërthurur me valle dhe këngë polifonike të interpretuara nga artistët e grupit Lunxhëria. Organizatori i këtij aktiviteti, Dorina për Alpo Televizion është shprehur se qyteti i Gjirokastrës ka nevojë për një rije të zimë të qendrës historike, e cila konsiderohet dhe si qendra e qytetit të Gurt, e cila vizitohet nga një numër i lartë turistësh çdo vit. Është një aktivitet i cili është i pari ndër aktivitetet që do të kryen në zonën e pazarit gjatë gjithë sezonit turistik nga shoqata TID ose shoqata e bizneseve të pazarit. Ky aktivitet ka synim gjallërimin e jetës në pazar dhe tërheqjen e interesit të turistëve, jo vetëm të huaj, por dhe atyre të vendit, për sa i përket zonës së pazarit. Shoqata TID ose shoqata e bizneseve të pazarit është një shoqatë e cila mbështetet nga Fondi Shqiptaro-Amerikan i Zhvillimit në kuadrin e restaurimit të gjithë pazarit dhe kthimit të kësaj zone në një pol tërheqës për të gjithë turizmin dhe zhvillimin e turizmit në qytetin e Gjirokastrës. Një falënderim të veçantë duam të bëjmë për Bashkinë, e cila na ka mbështetur gjatë gjithë aktivitetit tonë dhe në të njëjtën kohë duam të falenderojmë dhe miqtë tanë prej të ansamblit shtetëror të Egjiptit në Shqipëri për performancën e shkëlqyer. Përgjatë gjithë sezonit veror, pritet të ketë të tjera aktivitete kulturore, të cilët do t'i japin një pamje të re qytetit Gjirokastrës dhe pazarit karakteristik. Kori nën punësve të Ministrisë së Kulturës së Greqisë ka qenë i pranishëm në Gjirokastër, ku ka dhuruar shfaqje për publikun gjirokastrit në sallën e teatrit Zini Sako. Njohja e kulturave të ndryshme si një instrument lidhës midis popujve ishte mesazhi dhe në këtë aktivitet, i cili zgjati për gati 90 minuta. Kori nën punësve të Ministrisë së Kulturës të Greqisë ka qenë i pranishëm në Gjirokastër, ku kanë dhuruar shfaqje për publikun gjirokastrit në sallën e teatrit Zini Sako. Njohja e kulturave të ndryshme si një instrument lidhës midis dy popujve ishte mesazhi dhe në këtë aktivitet, i cili zgjati për gati 90 minuta. Asambli është krijuar që në 1986, është ansambli përbërë kryesisht nga punonjës të Ministrisë së Kulturës greke dhe që nga ajo periudhë ne japim shfaqje në Greqi dhe në gjithë botën. Ansambli ynë, kori, përbëhet nga dy pjesë, pjesën klasike dhe pjesën bizantine. Sot ndodhet në Gjirokastër pjesa klasike dhe sot ndodhet në Gjirokastër kori me pjesët klasike dhe që në tetorin e kaluar përgatitemi për vizitën në Gjirokastër në bashkëpunim me Bashkinë e qytetit të Gjirokastrës dhe ishte një shfaqje që e prisëm me shumë dëshirë. Patjetër që jemi shumë të emocionuar, ajo që na lidh është vendi dhe muzika dhe aq sa shpesh ne pyesim vendi bën njerëzit apo njerëzit bëjnë vendin. Ndjehemi, kuptohet, emocionuar, jo vetëm se këtu në Gjirokastër janë homogenët, por edhe për vendasit, pjesën shqiptare, të cilëve ne u ndjekim përpjekjet që bëjnë vazhdimisht në të gjitha fushat, por veçanërisht në atë të kulturës. Kuptohet, ne do dëshirojmë të jepim dhe shfaqje të tjera, por kjo nuk varet plotësisht nga ne dhe ka shumë arsye që imponojnë këtë gjë. Ne sot do jemi në Saran, do dëshëm të shkonim dhe në Tiranë, por me sa duket kjo është e pamundur për këtë herë. Ky është një nga aktivitetet e shumë kulturore që po zhvillohen në Gjirokastër, të cilat po mbështeten fuqishëm nga bashkia e këtij qyteti, e cila po kthen në identitet vlerat e kulturës dhe artit që karakterizojnë qytetin muze, pjesë e trashëgimisë botërore UNESCO.
Jemi rikthyer dhe do të shohim informacionet tona nga bota. Në Berlin janë zhvilluar protesta kundër qeverisjes së kancelares Angela Merkel. Mbështetësit e Alternativa për Gjermaninë janë mbledhur për të marshuar në qendër të kryeqytetit gjerman, ndërsa kundërshtuesit e kësaj proteste zhvilluan kundërprotesta. Në Berlin janë zhvilluar protesta kundër qeverisjes së kancelares Angela Merkel. Mbështetësit e Alternativa për Gjermani janë mbledhur për të marshuar në qendër të kryeqytetit gjerman, ndërsa kushtetuesit e kësaj proteste zhvilluan kundra protesta. Sipas policisë, në këtë protestë morën pjesë rreth 5.000 persona, të cilët marshuan nga stacioni kryesor i Berlinit deri në parlamentin gjerman. Po sipas policisë ka pasur rreth 20.000 protestues anti-AFD, kryesisht të rinj. Marshit të së dielës nga AFD i është vënë emri i ardhmja e Gjermanisë, ndërsa rreth 2.000 polic janë angazhuar për të garantuar sigurinë. Alternativa për Gjermaninë, e njohur si AFD, është partia më e madhe opozitare që fitoi 12.6% të votave, që e bën pjesë të parlamentit në zgjedhjet parlamentare të vitit të kaluar. Ekonomisti 62 vjeçar Carlo Cottarelli ka pranuar mandatin e kryeministrit për formimin e qeverisë së re italiane. Do të jetë një qeveri neutrale e cila do të drejtojë vendin deri në zgjedhjet e parakohshme të kërkuara nga kreu i shtetit pas ngërshit të qeverisës që prej 84 ditësh ka bllokuar vendin. Ekonomisti 62 vjeçar Carlo Cottarelli ka pranuar mandatin e kryeministrit për formimin e qeverisë së re italiane. Do të jetë një qeveri neutrale e cila do të drejtojë vendin deri në zgjedhjet e parakohshme të kërkuara nga kreu i shtetit, pas ngërshit qeverisës që prej 84 ditësh ka bllokuar vendin. Pas dështimit të përpjekjeve për të formuar qeverinë e koalicionit mes lidhjes së 5 hyjeve e dorëzimit të mandatit për kryeministër nga juristi Giuseppe Conte, presidenti i Italisë ka vënë në zbatim planin e tij të ri për formimin e një qeverie teknike e neutrale, me përgjegjësi për ballimin e problematikave më emergjente për vendin, sidomos në planin ekonomik dhe funksionimin e plotë të legjislaturës së re, të dalë nga zgjedhjet e 4 marsit. Carlo Cottarella është një ekonomist me një eksperiencë të rëndësishme ndërkombëtare, i diplomuar në shkencat ekonomike në Universitetin e Savonës e i specializuar në London School of Economics. Pas një eksperiencë në Banka Italiane, ka punuar për 25 vite me radhë në Fondin Ndërkombëtar Monetar, duke mbuluar role drejtuese në departamente të ndryshme e në krye të delegacioneve të FMN-s në Hungari e Turqi. Carlo Cottarella ka mbuluar rolin e komisionerit për ekonominë për revizionimin e shpenzimeve publike në qeverinë e Enrico Letta, ndërsa përgjatë qeverisë së Matteo Renzi, më 1 nëntor 2014 ka mbuluar rolin e drejtorit ekzekutiv të bordit të FMN-s. Presidenti brazilian Michel Temer u detyrua të bëjë një hap prapa përballë zemërimit popullor dhe vendosi uljen e çmimit të naftës në përpjekje për t'i dhënë fund grevës së kamionistëve që ka gjunjëzuar vendin prej gati një jave. Presidenti brazilian Michel Temer u detyrua të bëjë një hap prapa përballë zemërimit popullor dhe vendosi uljen e çmimit të naftës në përpjekje për t'i dhënë fund grevës së kamionistëve që ka gjunjëzuar vendin prej gati një jave. Çmimi tani do të reduktohet me 13 cent për litër. Ai do të jetë në fuqi për 60 ditët e pas kësaj do të rregullohet në mënyrë të përmuajshme. Kamionistët kanë mbajtur të bllokuar prej ditësh rrugën kryesore në mbar vendin dhe sfiduar hapur paralajmërimet e kreut të shtetit se do të dërgonte kundër tyre ushtrin. Ende nuk dihet nëse protestuesit do të zgjedhin ta pranojnë ose jo ofertën e tij. Greva ka paralizuar jetën në një pjesë të mirë të Brazilit. Radhë të gjata njerëzish janë mbledhur këto ditë përpara pikave të karburantit. Aeroportet kanë mungesa furnizimi të tij dhe raftet e supermarketeve kanë mbetur bosh. Në të paktën 8 rajone të mëdha të vendit, cisternat e naftës janë shoqëruar me forca sigurie. Protesta nisi të hënën e kaluar dhe mori fuqi shumë shpejt, e ushqyer nga studia perfekte e rritjes së çmimit ndërkombëtar të naftës dhe një zhvlerësim të monedhës vendase e realit. Javën e kaluar sindikatat u thanë shoferëve të pastroni rrugët pasi presidenti Temer kërcënoi të dërgonte ushtrin. Çmimi i naftës në Brazil është thuajse dyfishuar që prej vitit 2016. Shikues të Televizion.al, po me këtë informacion kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ lajmesh. Unë ju falenderoj që na ndoqët, ju lë në shoqërinë e programeve tona në vim. Bashkë mirë takofshi.